pregătim? Me kunguj, patate, domate. Patate që do ta kaloj në furr, sepse ne po duam të bëjmë tigan edhe në furr. Mua më pëlqen që ta kaloj në furr sepse është ka shije më të veçantë. Ka shije më të veçantë. A do të shohim produktet? Se çfarë na duhen për recetën tonë, që ka tre produkte kryesore: patate, kunguj dhe domate, në një tavë të gjitha. Ti shtojmë edhe vezë. Në fund fare, një qep, 4 kunguj, 4 patate, 3 domate mesatare, 4 thelpin hudhër, 4 kokra vez, pak vaj ulliri, krip, piper i zi dhe bim aromatike. Bim gati dhe. Atëherë, produktet janë në tryez. Vendos tiganin, të kem nxehtësinë e duhur unë këtu dhe tham që më duhen kungujt, patatja, hudhër, qep, vez, krip, piper dhe shumë dashuri. Asgjë tjetër. Kjo është produkti kryesor. Dashuria dhe përkushtimi në gatim është produkti kryesor. Sa më në terezi të jeni kur gatuani, aq më me shije del. Sa më ombër të jetë biseda, aq më i bukur del emisioni. Kështu i kemi ne gjërat. Sa më sa. Ajo është përkushtimi në recetë dhe çdo produkt do ato terezinë e vet. Pra nëse ne djegim qepën apo japim asaj temperaturë shumë të lartë, e para do të na fajnë komplet lëngjet e saj, do të digjet. Po mirë, djegim, po flasim në rastet si duhet. Se çfarë ndodh pastaj? Po. Në këto incidentet e vogla, e djegim, e hedhim, shtojmë tjetrën. Kështu që përsëri e djegim, përsëri shtojmë tjetrën. Mirë është që mos përdorim temperaturat të larta në gatim. Unë të doja që të pyesja pak ambisat, me qënëse dhe kohën e kemi mirë sot. Pa tjetër. Kemi arritur në kohën e duhur, të kreceta e tret, dhe kemi mundësi. Kemi mundësi që të komunikimet i pyesin më shumë për reshedin, apo për hasuden. Qfar ishtoni tjetër ju, si e përgatisni atë, qfar e emri tjetër, dini për këtë recet dhe sa ko keni pa gatuar. Na telefononi, ju mirë presim dhe për të na thënë variantet tuaja të drekës gatimeve të sotme. Kemi rastin që të lidhemi me anvisat nga Veriu deri në Jug, që na ndjekin çdo ditë dhe shohim fillimisht recetën. Të patatet unë këtu. Shtoj patatet në formë shkopish. Të hapura. Ta do t'japësh një skuqe, një kaurdisje. Një kaurdisje të letë. Le t'i jap vetëm, të bëj një patate vetëm. Si një tavë të vogël. Tu kam, po. Të dhe të pjesën tjetër. Domatet. I pas keqëruar lëkurën. I kam hequr lëkurën. Më duhet të jenë të prera në kubik, jo imtësisht. Pra që unë të ndihet shia e domates. Heqim zemrën e bardhë që kam këtu. Ikën dhe këtu. Kam thelpin e hudrës. Një kaurdisim të mirë. Më duhen pra ka që thelpin e hudrës që të keti qika të shien. Dhe ju dini shumë mirë, kur hudra zjen del në shien e trurit. Po. Atë shie ka. Edhe kur piqet ashtu si që është. Akoma dhe më mirë. Akoma dhe më mirë. Në një letër alumini, vendosin i krip, piper, trunz. Trunza ka gjithmonë atë shie në afërt me rigonin. Po. Është shumë mirë. Këtu unë do të vendosë, e mblinë e vendosin në një temperatur të lartë, jo të ullët, të lartë. Këtu unë kam pataten. Ja pakës fare krypë pra të shien e veçantë, pra të shien e veçantë. Këtu unë duhet të marrë një lugës dëruri. Gjë që, ja. Vetëm patate do kalojnë aty, pasë në furë. Të gjitha. Do të kalojnë të gjitha në tigan. Okej. Pra deri sa të thua, ja marrë pak fare mëmë, të? Të bra me vajnë? Jo. Ja ku kam. E shikoni që fillojnë edhe dua të zbuten, sepse kungulli ka vetë ujë. Dhe bëhet ka urdisja është më e butë, shumë trefishi më i zbutur se patatja. Nëse ne duam, vendosim ujë të nxehtë, unë kam vendosur ujë të nxehtë, me pak ose fare kryp ku vendos pataten. Pa tjetër janë truke që dikush i përdorë, dikush nuk i vënë
në përdorim. Këtu do të shtoj. Ja dhe kungujt. Ja që i kalova dhe kungujt. Le të bëhen. Të zbuten dhe kungujt, merim me vezët. Vezët jashtë më në fund. Terezin e vetë. Këtu do të shtoj vezët. 4 kokra vezë. Si duket është dhe kjo recet për 4 persona. Gatime të thjeshta, gatime të thjeshta. E shikoni që unë nuk kam shtuar qepën. Pra qepën do ta lësh për në fund se. Po, sepse unë ishte në gjella të caktuara qepa është e para që ka urdhitet, po kjo është recet ndryshe. I themi mirëmëngjes cilës anvis që na ka telefonuar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Zonja Nexhi nga Fieri. Po. Të dalluam më një herë. Jemi Albana. Si ka nisur dita jote? Jeni. Lumshin duart, më i lumshin duart, si e bere atë. A student? Të dyja të i qave, reshedine. Falemderit. Si gatoni ju nga Fieri, reshedin, keni në i mënyrë tjetër, apo është kjo e njëjta? Jo. Mami im e dhënte asudej, thoshim ne, asudej. Asudej, reshedi, një është. A ka emrat të tjerë kjo recet? Jo, reshedi, asudej. To të dyja. Po. Nuk dim të tjera. Asude dhe reshedi. Me arra, pa arra, apo thjesht? Falemderit. Edhe unë e bëj me arra dhe mami me arra e gatuan të. Aha. Të mirë me gjallë, me arra. Me një seshte, sheqer? Po, një seshte, sheqer, pa pjetër. E gatuan të shpesh? Me sheqeri me gjallë, si që bëri Albana. Mhm. Të dhe si krem. Po. Karamel, që e dhe dhe shpëqyër. Zakonisht, kur e gatuanit? Në nëjnë ditë speciale, apo në një mbëlsirë fundjave? Ku në hajtë në njëtë, edhe shumë t'jam në mbëlsirat, në njënë të rralë, bej. Qartë. Po sot, qëfar ke gatuar? Sot, për drejtë, kam bërë patrizhane të bushura. Në ju bëftë mirë. Falemderit shumë. Drejtë sezoni ke gatuar. Pra shtoj dhe qepën. Të falenderojmë për telefonatën, të urojmë një ditë të bukur. Shumë falenderit, shumë falenderit. Pra shtove qepën pas kungujve. Pra, mos haroni, shtojmë vajnë, shumë i mund të bëtë me vajbi morë realizohet, shumë i mund të shtoni vajnë e ullirit dhe pakës gjarë, për unë kam shkuar vetëm vajnë e ullirit. Vetëm vajnë e ullirit për t'i dhe më të matë shjenë unike të vajtë e ullirit. Nuk e ngarkoj me gjarë, sepse janë nga këto gatimet që duan vajnë. Preva patatet në kubik, i kam lënë në ujtë nëzet, ju përdojnë më shonë në ujtë ftot me pakës fare krip, për nëzirin e për zbutin e patates një kohësisht. Shtoj patate që i kam prerë në shkopin, ose po të themi në zhuljen, si të doni ju, bëj një kaurdisje të led, dhe më pas unë do të shtoj, mbas 5 minutash kaurdisje të patates, unë do të shtoj kungullin. Kungullin është e më pas, sepse dim që ka mas ujore brënda, dhe në proces të rënik bëhet shumë shpejt. Do të shtoj, si të kam shtuar, qepën e grirë, si kurse dhe thelpit e hudrës. Në copëzat të plota. Për të dhënë një shije, jo më të fuqishme, absolutisht më të fuqishme, por dua që të ndihet copëza e hudrës, sepse merë atë shije, si shtamë, në shija e trurit. Pa tjetër që do të shtoj erzat, kripën, do të shtoj dhe pa kripë këtu, do të shtoj dhe pa kozvaj të vezët, dhe e mbylla... Qumës të duhet atë? Këtë proces. Pa tjetër vendosëm dhe pak qumës, se shije do të japi. E kemi thënë që... Qumështi vetë mirë bënë. Do të shtoj piper. Pra janë zbutur mjaftushëm tani, deri sa të bëjmë i gati për të shtuar domatet, edhe vezët në fund fare para dhe të vendosim në furë. Ja të tjapën ty dhe këtë pironi. Pra një. Shumë mirë. 100 ml. Pra, ne për të duam, e kalojmë të tavë në furë, po të duam e lëmë dhe në tiganë. Mirë mëngjesit, kush në erdi? Një zonjë që vinë, nga cili qytetë në telefonuat? Po, jam nga Tirana. Mirë se erë, dhe të falim diri që telefonuve. Po ju shohë me kënajsim më të mave, është dyta herë që po marë, po flasë një tikë për hasudem. Po? Po.
Ju dëgjoj. Neve në Gjirokastër i themi dhe sapune. Sapune. Po. Sapune. Sapuni. Po. Besoj nga fundi. I themi sapune. Po. Dhe ose e bëjmë lug, ose e shtrojmë dhe në pepsi. Po. Ja kështu si që shtruam ne. E presim si baklava dhe ne nga fshati jonë se ome origin jam nga Mashkullora, ku kam qenë vogël, gjyshja ime e shtronte në tepsi dhe vinte 5 minuta në saç. Në saç? Po. Edhe i vinte nga një telpir, çdo lusk nga një telpir. Hudhër dësha thosha. Dhe çdo fede i vinte... Çdo fede i vinte nga një karamele që i thoshim kufeta dhe nga një banjame. Dhe ajo bëhej fantastike. Super. Jam mësuar dhe një emër tjetër. Albana të dua shumë bashkë me Nikin, jeni të mrekullueshme. Faleminderit shumë. Çdo ditë jam fanse dhe fort në vend. E ndjej këtë që ngrihem në orën 6 dhe sa flegjun. Faleminderit. Më pëlqen shumë si kanal, më pëlqen. Ju të dy jeni fantastike. Faleminderit shumë. Fantastike. Falenderoj një ditë të bukur. Ju fort me vlan. Faleminderit që telefononi dhe përshafojmë edhe ne. Të urojmë një ditë të bukur. Të falenderoj veçanërisht edhe për emrin tjetër që na tregove për Hasuden, se mësuam dhe një emër të ri. Veçanë sapuni. Pra mësojmë shumë për jush. Dhe çamë të sesi? Po, sapuni. Po. Sapune, sapuni, recetë. E ëmbël, reshedi, do ta bëjmë edhe këtë recetë, do ta bëjmë edhe këtë recetë siç e tha. Tre emra. Zonja. Jemi drejt fundit, drejt minutave të fundit të gatimit. Nuk shtova fare ujë, siç e pa, sepse janë domatet që lëshojnë ujë. Ja presim dhe një tjetër ndërhyrje, një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje Bana. Të përshëndesim. Lutem duart të gatimit. Rok, faleminderit. Shumë faleminderit. Nga na telefonon, zonjë? Nga Tirana. Nga Tirana jeni. Do më thuash për... Me originu jam nga Fieri. Nga Fieri. Do sërë për atë reshedin. Për reshedin. Po. Ke një emër tjetër? Nga reshedin, unë e di që i thot Fieri dhe Berati. Dhe Berati e përdoj shumë. Po. Si ishte dhe një emri? Reshedin. Reshedin, Fieri e përdoj shumë dhe Berati. Edhe skrapari. Berati e përdoj shumë shumë. Ne kuptova. E këto përdojshin, para përdojshin për asa kur vinë të të femra të këshin lindur, të të me një sëmundi, e qonë e vinë në një fjallë. Po, ne nuk e benim këshu, nuk bësh këshu. Po. Reshedia bet e fërmuar. A, shtjetër ajo që thua ti? A, reshedia, jo që e reshedia, e fërmura. Po. Ajo, dojnë, një se qesë i hirë në pak ujë, se sa asu besh, i hirë në pak ujë. Në që më dhe i dhe një me një, kësa i dhe një me tërqeret. Edhe shekin, edhe i dhe gjallë shumë, edhe fikje në gjallë, dhe disa ajo sërmojsh në tiganë. E kemi silë dhe marë diagës. E kemi silë dhe me shije portokalli, e kemi moderuar. Ne, e kemi moderuar, po që shëtë të përta shku, kjo është asu dhe i kemi dhe rju. Po. Kjo është asu dhe. Kurse reshedia është e sërmuar. Mu të marë në i zonjë në berapi, se atë e e shumë e mirë, e shumë e lezeshme, në të mërë. Nuk është kjo varianti që prijet me fikë në sebe. Kjo betë asu dhe, ajo... Por nëse në kemë ndjekur dy javë për parë... Për parë ne kemi bërë të tilë, ne kemi bërë të tilë, sepse fatë mirësisht nëna ime është në skrapari, dhe është gatimi mëj parë që unë kam suar nga gjyshja ime. Pra në rastin e thërmimit... Shumë e kemë suar është e ditë? Me kokriza, të kokrizuarë. E kemi gatuar në base mund të ndikësh në Youtube. Po, reshedia bëhet me kokriza. Po, edhe i qani ato dhe reshedia, i qani. E, shikoni ja. Po. Vënë në ime i qanë dhe unë haja shumë dhe reshedia. Faleminderit shumë zonjë që telefonove. Të urojmë një ditë të bukur, ne jemi drejt përfundimit hapësirës së gatimit dhe do t'i bëjmë një përsëritje recetës tonë të tre të tavës me tre përbërës, shtuam dhe vezën me pak qumësht në fund fare dhe ja tek shojmë rezultatin. I vendosim një letër alumini tiganit, dire të në fur dhe jemi... Ma di më mire kemi në tigan. Një qep, 4 kunguj, 4 patate, 3 domate mesatare, 4 thelpinj hudhër, 4 kokra vez, pak vajulliri, që e itni gradualisht tek sa ato zbuten, krip, piper i zi dhe bim aromatike. Kjo është tava, kanë përfunduar të treja recetat, ju i shihni tashmë
mendimin ton të regjis për t'i parë të përfunduara në tryezën e degustimit. I shohim deri në fund të programit me të ftuarat, pse jo, do jenë ftohur dhe do jenë gati për t'i konsumuar. Të lumshin duart.